Kush është që në pikë të mëngjesit u sot? Mirë mëngjesi, moj zemër, mirë mëngjesi. Zana, hajde, mi Moj erdhe. ninushe, moj ninushe, po ta mësoj nga lagja që erdhe, moj. Po lagja mësoj nga tyra e dëgjova unë. Jo, të keqen, jo. Hajde të të puth, hajde, hajde. Mua, mua. Edhe mua më ke munguar të ta zana. Po. Qysh e Mos i hiq, mos i hiq, hajde brenda. Mos i heq se me kilar futemi, qysh nuk po t'i heq të keqen shumë. Be, be, ç'është ky mi aman? Hajde mor të keqen, hajde, se e puth pastaj. Hajde, E, e. të ulemi, hajde. Hajde mor të keqen dhe të puth se më dhëmja si nuk ulem dot, hajde. U, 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 u. Të keqen more, ç'është sa i dashur ky fëmijë. Po, po, më kanë ngjarë mua. Po e, të kanë ngjarë ty. Ço të keqen të rapësh një kafe dhe të themi të reja. Po dala, po mos ke ardhur do kafen? Të keqen në aman, se do vetë të gatuaj, se më vjen burri. Po më gatuaj një pastaj dilja, po Jo, jo, figuroj. tash të shikoj. Ta zana kafen. Rashme, në dojnë në prure, maj. Po me këtë të ta bija, moj. Të keqe, në një sini herë, në një sini. Në anglisht kemi sinira, Le sini në Angli, këtu në Shqipëri të keqe. Do të pyes tani dy gjëra edhe kjerda. Po ha pyet, filloj gazetarja. Që ke dhe llafazare të keqe. E, Se ti s'je. Me punën si vjen ja dhe me ka punë. Shyqyr Zotit të mirë vemi. Se kam dëgjuar sikur ka rënë puna tani. Jo, jo, kemi plot, krah të kesh të punosh. Aha, he me. Po ti nxjerr ndonjë lekë moj. Po shyqyr Zotit, Punon apo jo? punoj si nuk punoj. Punon, e se kam, kam dëgjuar sikur merresh me këto TikTokera. Kush ka dëshirë i bën të gjitha, i harrin të gjitha. Ashtu është me të keqen, ashtu jo me jo, llafet e botës lart e poshtë pa mua ç'më Po lart duhet. e poshtë nga i dëgjove ti. Bëni ç'të doni. Po ja, kur vete lart e poshtë i dëgjoj. Vete dhe ti e shkreta lart e poshtë. Do rrini shumë me. Po ja, tani sa erdhëm, dale. A, e mirë. Do vi prapë të pi kafe të keqen. Ti, tani nga përdita. Do vi, do vi ditë për ditë. Se mos e harrosh një ndonjë ditë. Jo, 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 të mos mërzitesh edhe. Jo, Do jo, vi nuk të keqen, mërzitem. do vi.